shprehur kërkesat. Ka një sot ishte shumë e vështirë që ne të gjenim njerëz për t'i sjellë në studio. Do jo për t'i sjellë, për t'i sjellë kishte shumë, por nuk identifikonim dot njerëzit me të cilën ti duhet të diskutoje për të pasur një për të qenë një ndërmjet në midis protestuesve dhe gjithë pjesës tjetër. Po, ndoshta do ishte e lehtë sikur të ishin 300-400 vet në shesh, do ishte e lehtë që të bënin një dorë pesë përfaqësuesish. Imagjino kur janë 15,000 apo 20,000 vet. Në vitin 1990 unë mbajmend që universitetet me një skem shumë të thjeshtë zgjodhin përfaqësues për takimin me Ramizalin. 3 deri në 4 përfaqësues për çdo fakultet. Disiplinuar aso kohë, ndoshta nuk 3 deri 4 vet për çdo fakultet të mandatuar nga fakulteti në zgjedhje të lira, të hapura, në shesh. Unë di të them vetëm këtë që është një masë e tillë, çka mendoj unë, po e ka po e bën akoma të vështirë, ndoshta zgjidhet shumë shpejt, një përfaqësi që të si thua, të flas në emër të gjithë. Ama deri tani nuk ka. Mi kush e drejton? Po kush e drejton protestën? Askush, po ta drejtonte njëri kishte vdekur. Po ta drejtonte një grup kishte vdekur. Ishte kompromentuar, ishte kërcënuar, ku diun çfarë. Pikërisht se nuk e kontrollon njëri, kjo protestë është e frikshme. E frikshme jo për ne këtu, jo për popullin. E frikshme për ata që janë kryet qeverisë, e frikshme për ata që janë pjesë e këtij sistemi politik në cilin ne jetojmë. Sepse ti nuk ke kujt ti adresohesh përveç se masës gjerë studentëve po, pedagogëve. Po si do negocioni drejtat tuaja kërkesat? Po me kë do negocuar? Po si do negocuar? Në qoftë se ato janë kërkesa se çdo lëvizje përmes protestës kërkon vëmendje për të ulur për të negocuar. Ja ta them. Ndërkohë po, ju ka ardhur oferta për negocim. Edhe një herë, pse duhet negocuar në momentin kur ke një masë